Përshëndetje nxënës të dashur. Sot në lëndën e diturisë së natyrës do të zhvillojmë dy tema. Tema 1: Dielli duket sikur lëviz, por kjo nuk është e vërtetë. Tema 2: Sa kohë i duhet tokës të rrotullohet rreth boshtit të saj? Rezultatet e të nxënës sipas temës 1 tregon se toka rrotullohet rreth diellit sipas një orbite. Argumenton se dielli nuk lëviz, por duket sikur lëviz për shkak të rrotullimit të tokës rreth vetes dhe rreth tij. Tregon se toka rrotullohet rreth boshtit të saj nga perëndimi në lindje brenda 24 orëve. Rendit sipas përmasave duke filluar me më të madhin. Hëna, dielli, toka. Dielli, toka, hëna. Cilat prej tyre lëvizin në sistemin diellor? Lëviz toka, lëviz dhe hëna. Dielli nuk lëviz. Dielli duket se lëviz nga njëra anë e tokës në tjetrën. Kjo lëvizje e diellit mund të filmohet dhe të fotografohet. Është e vështirë të besohet se dielli nuk lëviz në sistemin diellor. Në të vërtetë, është rrotullimi i tokës që bën të duket sikur dielli po lëviz. Toka bën një rrotullim të plotë çdo 24 orë. Gjithmonë gjysma e tokës është në hije dhe gjysma tjetër ndriçohet nga dielli. Ne kemi ditë kur jetojmë, kur vendi ku ne jetojmë është i kthyer në drejtim të diellit. Kemi natë kur vendi ku jetojmë nuk është përballë diellit. Sipas hetimit që do të shikoni në faqen 131, bazuar në të dhënat e hedhura në tabelë, vihet re, pra, që supozohet të hidhen nga hetimi, se ngrohtësia, largësia që drita udhëton nëpër dritare dhe dritarja që ndriçohet, ndryshojnë gjatë periudhës së hetimit. Dielli ndriçon përmes një dritareje tjetër në kohën e drekës dhe jo nga ajo që ndriçoi në mëngjes. Bazuar në tabelën e rezultateve në orën e caktuar, dielli ndriçoi një dritare të caktuar. Pra, në orë të ndryshme, dielli ndriçon dritare të ndryshme të një dhome, duke qenë se toka lëviz. Kështu mund të parashikohet ora në varësi të dritareve të ndriçuar nga dielli. Rezultatet e testimit që të jenë besueshme duhet të përsëriten disa herë. Për të pasur freskë në një ditë me diell, ne mund të ulemi në një pemë ose në një tend. Nëse duam të qëndrojmë atje gjatë gjithë ditës, do të na duhet të lëvizim që të mos na bjerë dielli. Pse? Dielli nuk lëviz nëpër qiell apo jo? Është toka që rrotullohet rreth boshtit të saj. Kjo krijon përshtypjen sikur po lëviz dielli. Nëse një fëmijë 10 vjeçar udhëton me raketë për në diell, ai do të jetë 19 vjeç kur të kthehet. Kështu që është më mirë që ne ta vëzhgojmë diellin nga toka. Çfarë na jepet këtu? Tu na jepet hetimi i radhës, matja e gjatësisë dhe vendodhjes së hijes për të treguar lëvizjen e dukshme të diellit. Qëllimi i këtij hetimi është të tregojë se si me kalimin e kohës duket sikur pozicioni i diellit ndryshon, pra duke qenë se toka lëviz, edhe pozicioni i diellit ndryshon. Pasi në vende të ndryshme të tokës është diell dhe në vende të ndryshme të tokës bëhet hije. A varet gjatësia hije sa dhe nga ora e ditës? Po, pas dite hijet ishin më të gjata dhe më të gjëra se në mëngjes. Si ndryshon forma e hijesate? Hije ndryshojnë në gjatësi dhe në gjerësi. A ndryshon lartësia e diellit gjatë gjithë ditës? Në mëngjes dielli është më poshtë në mesditë. Në mesditë dielli është në nivelin më të lartë. A ka lidhje ndërmjet përmasës së hijes dhe lartësisë së diellit në horizont? Si mendoni? Kështu thotë, qarko fjalët e pasakta, ndi shembull në dhënë. Pra ne do qarkojmë të gabuarat, jo të sakta. Në mesditë hija ime ishte më e gjatë se në mëngjes. Ne kemi thënë që në mesditë hija është më e shkurtër apo jo? Në fund të ditës hija ime ishte më e shkurtër se në mesditë. Dielli ishte më lart në qiell në agim. Dielli është më ulët në qiell në mesditë. Pra ne kemi qarkuar fjalët e gabuara. Kur në Tiranë është ditë, në Lima është natë. Shikojeni pra foton, gjysma e tokës është në rrezet e diellit dhe gjysma e tokës është në hije. Dielli duket sikur ngrihet dhe ulet çdo ditë. Dielli ngrihet në mëngjes, duke shënuar fundin e natës dhe fillimin e ditës së re. Në vende të ndryshme të botës është ditë dhe natë në kohë të ndryshme. Edhe aty ku ti jeton, gjatë vitit dielli ngrihet dhe ulet në kohë të ndryshme.
Shik të dhëna që kem bledhën nga hetimet e tjera rreth formës së hijes. Më 1 mars 2018, ora e lindjes së diellit në Tiranë ka qenë 6:11, ora e perëndimit 17:37. Pra, sasia totale e dritës së diellit në atë ditë ka qenë 11 orë e 26 minuta, ndërsa më 31 mars 2018, sasia e dritës së diellit ka qenë 12 orë e 9 minuta. Cila ditë kishte më shumë dritë dielli? 31 marsi kishte më shumë dritë dielli. Sasia e dritës ka qenë 12 orë e 9 minuta, tham pak më para po jo. Duke parë me vëmendje tabelën këtu, i përgjigjemi pyetjeve të më poshtme. Përshkruaj modelin me të dhënat e tabelës. Tabela e mësipërme tregon mesatarët e orëve të lindjes dhe të perëndimit të diellit në çdo muaj gjatë vitit 2018. A kanë disa muaj orë me diell më shumë se të tjerët? Po, disa nga muajt kanë më shumë orë me diell se të tjerët. Të lexosh tabela të mëdha rezultate si kjo është e vështirë, do të ishte më e lehtë që rezultatet të shiheshin në një grafik. Çfarë lloj grafiku mund të vizatosh? Mund të vizatojmë një grafik me vija. Cila ndryshore është e pavarur? Ndryshoria e muajve është e pavarur. Ndryshoria e orëve është e varur. Cili muaj i vitit ka më shumë orë me dritë dielli? Po të shikoni tabelën, do të shikoni që muaj korrik ka më shumë orë me dritë dielli. Në cilin muaj dielli lind më herët? Në muajin qershor dielli lind më herët. Ditët me në cilin muaj dielli perëndon më vonë? Në muajin korrik dielli perëndon më vonë. Ditët me orët më të shumta nga me diell a janë në të njëjtën kohë të vitit? Para shumë mund të themi se po. Gjithë korrikut ditët janë më të gjata dhe janë me më shumë orë diell. Netët janë më të shkurtra. Cili muaj ka orët më të pakta me diell? Muaji janar ka orët më të pakta me diell. Qarko më të madhin, dielli është më i madhi, këtë e dimë. Përshkruaj se si lëviz toka përfshi fjalën bosht. Toka rrotullohet rreth boshtit të saj dhe rreth diellit. Shpjego pse disa njerëz mendojnë se dielli lëviz. Rrotullimi i tokës të bën të ndjeshti kur dielli lëviz. Kur toka rrotullohet, gjysma e saj është në ndriçimin e diellit dhe gjysma tjetër mbetet në hije. Kështu formohet dita dhe nata. Rezultatet e të nxënës sipas temës 2 tregon se toka rrotullohet rreth boshtit të saj nga perëndimi në lindje brenda 24 orëve. Shpjegon se ora e lindjes dhe perëndimit të diellit ndryshon çdo ditë gjatë vitit. Përshkruan formimin e ditës dhe natës si pasojë rrotullimit të tokës rreth boshtit të saj. Punon në grup për krijimin e një maketi që tregon formimin e ditës. Kjo e fundit nuk do të realizohet. Sa orë ka një ditë? Toka rrotullohet me shpejtësi rreth 1600 km në orë. Nuk e ndjem këtë sepse gjithçka tjetër në tokë rrotullohet me po të njëjtën shpejtësi. Pra, megjithëse toka rrotullohet me një shpejtësi kaq të madhe, përsëri asaj duhet goxha kohë që të bëjë një rrotullim të plotë. Një rrotullim i plotë i tokës është 24 orë. Si e kuptojmë ne kur bëhet mëngjes, se është mëngjes, çfarë tingujt dëgjojmë, çfarë arome mund të ndjejmë? Sa dritë dielli ka? Nga e kuptojmë pra, drita e diellit del në hapësirë. Pra, lind themi ne, po drita e diellit del në hapësirë toka, sapo ka lëvizur në atë pjesë ku ne jetojmë, na bie drita. Çfarë tingujt dëgjojmë? Zakonisht dëgjojmë diellin, më falni, dëgjojmë qielin, dëgjojmë zogj të ndryshëm, ndjejmë aromën ndoshta të tokës së lagur nga ndonjë vezë. Ndihem aromën e luleve në pranverë. Si e kuptojmë se është fundi i ditës? Është fundi i ditës, këtë e kuptojmë nga perëndimi i diellit, si i themi ne, ose nga të mbeturit të pjesës ku jetojmë ne në hije në errësirë. Sa kohë zgjat një rrotullim i tokës rreth boshtit të vet, faqa 137. Rrotullimi i tokës rreth boshtit të vet zgjat 24 orë. Shpjego pse kemi natë dhe ditë. Rrotullimi i tokës rreth boshtit të vet bën që të formohet ditë-nata, sepse një pjesë e tokës mbetet në hije dhe një pjesë në ndritën e diellit. Detyr, flet punë faqe 82-86. Faleminderit dhe punë të mbarë.